Shikues të ndëruar të radio televizionit TEUTA, çdo herë mundohemi që të kthiu të sjellim intervista të cilat do na informojnë mbi gjendjen e gjithë shqiptarëve anën banë botës, situatës e cila ishtë krijuar si nga COVID-19, por edhe tema tjera. Federata mjekëve shqiptar në Evropë ka marrë një iniciativë për rritjen e pagave për të gjithë mjekët. Për çfarë bëhet fjalë edhe se deri ku ka arritur të realizohet kjo iniciativë, me neve në lidhje nga Gjermania është presidentja e kësaj federate, Elona Meta Haubrich. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve që jeni pjesë e emisionit Ditë e Re, pjesë e televizionit TEUTA. Si është situata në Gjermani? Si jeni? Faktikisht që për një javë situata nuk është aq e mirë, sepse janë rritur numrit e pacientëve të infektuar në përlandet të caktuara të Gjermanisë. Ne faktikisht si mjekë kemi të ndaluar të bëjmë udhëtime, sepse i bie pastaj që rrezikshmëria është e madhe dhe spitalet vuan nga kjo se neve do vendosemi në karantinë. Po gjithsesi nuk është një gjendje e tillë që ne mund të lëvizim nga një qytet në qytet tjetër, se cili po preferon të vinë në qytetin ku është, pa bërë udhëtime të shumta. Kjo ndodh për shkak të verës, ku shumë u larguan nga Gjermania apo te fluturimeve, pra lëvizjeve që u bën, ndodhi një, se thuash, një rritje akute e rasteve të reja. Edhe pastaj aty erdhën edhe deri tek rritja e numrit të infektuarve me COVID-19. Po, e vërtet, gjithsesi në spitalin ku punoj, nuk kemi deri tani asnjë pacient i cili ka rezultuar pozitiv nga COVID-i. Kjo është faktikisht në qytetet e mëdha ku janë dhe aeroportet, pra ku ka dhe fluks më të madh të lëvizjeve. Dhe aty është shprehur numër më i madh në zonën ku në lëndin ku jam në nivel saksëm, nuk është zona nuk është deklaruar si një zonë e rrezikshmërisë të lartë deri tani. Po pse kjo, nga kujdesi i qytetarëve apo masave të cilat janë ndërmarrë? Në kujdesi i qytetarëve ka qenë i lartë, por mbesoi nga lëvizjet që janë bërë nëpërmjet fluturimeve të ndryshme apo qyteteve që janë në zonat kufitare, ku gjatë verës, si të thuash, ka pasur një fluks të madh të lëvizjeve brenda dhe jashtë Gjermanisë. Kjo mund të jetë një ndër faktorët të cilët kanë çuar në këtë rritje. Doktoresh, ju së fundmi me Federatën e Mjekëve Shqiptar, edhe pasi që jeni në krye të kësaj federate, keni marrë një iniciativë edhe me gjithë anëtarët tjerë të cilët janë pjesë për rritjen e pagave të gjithë mjekëve. Keni dërguar kërkesën tuaj edhe pranë Komisionit Evropian. Na flitni pak më tepër mbi këtë iniciativë. Okej, ja ta them deri në fund, Jalin. Fakti që kolegët tanë për treva shqiptare në kam kërkuar vazhdimisht se si mund të punësojnë në Gjermani dhe janë në pakënaqur për shkak të diskrepancës së madhe të pagesave dhe të shpenzimeve mundjore, na ka çuar që të realizojmë të kërkesë me një mjekësh të cilën ja kemi dërguar në Komisionin Evropian. Të kërkesja kemi dërguar Komisionit Evropian, ku më kërkohet që paga e një mjeku të sapo diplomuar të jetë 1500 euro e taksuar, dhe për rubikët specialisht 2000 dhe 1500 euro, këto shifra ja para shumë të gjashme me vendet e rajonit, dhe në këtë mënyrë do të vengohet e mjekrimi mjekëve, apo si dhe si do mos pak praktikat e korupcionit, apo dhe ndoshta dhe pagesat në tavolinë që u bëhet mjekëve dhe të cilët janë të detyruar për të mbjetuar, sepse se cili ka familje dhe do të jetoj me standartet përkatëse. Keni fituar ndonjë përgjigje? Deri tani nuk kemi marrë përgjigje, por kërkesa faktikisht ishte para një jave dhe normalisht në këto raste ata janë të detyruar të na kthejnë përgjigje, sidoqoftë jetë për pozitive, negative apo diçka e tillë. Gjithsesi ne do ju njoftojmë sa më shpejt në kohën kur do na kthehet përgjigja. Është kjo kërkesë për të gjithë mjekët apo për një grup mjekësh? Kjo kërkesë është për të gjithë mjekët shqiptarë që jetojnë në këto vende përkatëse, pra në Maltezi, në Shqipëri, në Kosovë dhe në Maqedoninë e Veriut. Për të treguar një mbështetje, edhe pse ne jetojmë jashtë vendit, jemi të interesuar që kolegët tanë apo i studentët me cilën ne kemi studiuar bashkë të mos pësojnë të njëjtin fat që kemi marrë dhe ne që kemi larguar prej vendit.
Po mirë, si është situata e mjekëve anë mban botës? Keni kontakte të shumta? Besoj që e dini se si është gjendja përveç se mjekëve këtu në Ballkanin Perëndimor apo edhe në për këto vende të cilat i keni cekur, vende shqiptare. Mjekët që jetojnë në vendet evropiane janë të kënaqshëm me pagesa dhe kjo vjen të rejtë për faktin që nuk e lën vendin e tyre, pra jetojnë dhe punojnë në qytetet kanë lindur dhe shërbejnë popullit dhe pacientëve, ndërkohë që në vendet tona të Ballkanit Perëndimor situata është shumë kritike dhe kjo si do thuash ka çuar në pak rënësira. Ne gjithsesi kemi parë nëpërmjet rrjeteve sociale që janë bërë protesta të vazhdueshme të mjekëve për rritjen e pagave, sidomos në tani në periudhën e Covidit. Nuk është se ka një letëtim një zbatim, një në vëndin në zbatim të këture kërkesave, gjithsesi neve në përmjet kompetencave tona, apo në përmjet impaktit që ne kemi si mjek të mërëgimit dhe kontakteve që kemi, shpresojmë që të ushtrojmë një presion pozitiv, da i qeveri për kratëse për të marrë dhe ndryshimet e duhura. Trego pak si situata në Gjermani sa i përket kërkesës për punë, sepse muajt e fundit edhe para pandemis ka qenë shumë aktuale kërkesa që Gjermania kërkon mjek, kërkon staf mjekësor, të cilin do kishte punësuar, të thotë vetëm të adin gjuhën, të kejnë diplomën, të jenë të licensuar. Po, Gjermania faktikisht është në kërkim të vazhdueshëm, pra ka një nevojë shumë të madhë të mjekëve, të cilët të huaj për të punuar. Dihet që kërkesat kryesore për të punësuar në Gjermani është vetëm zotrimi gjuhës. Në momenti që sigurohet kontratën e punës, ke të drejtë të bësh pastaj pas një viti pune në konvertimin e diplomës, dhe diploma jote nifet pastaj në të gjithë Europën. Elona, unë të falenderoj shumë, edhe ty edhe si mjekë të të shiroj shumë suksese, edhe ta përbaloni edhe ta shkapërceni këtë situatën e COVID pa ndonjë problem, sepse dim që çdo herë ju jeni ato të cilët të ballafaqoheni edhe me do të thotë me se cilën smundje e cila apo edhe se cili virus i cili vjen në botë, ju jeni ato të parët të cilit edhe keni atë përball juve. Të falenderoj që ishe me neve në emisionin Ditë e Re. Elona, shumë faleminderit për ftesën, që na jepni mundësi neve mjekëve shqiptar të nëpërmjet televizionit tuaj të shprehim mesazhet tona për të rritur impaktin dhe duke shpresuar që të kemi një përgjigje sa më të shpejtë dhe në vendin të zbatim të kërkesave të mjekëve. Faleminderit dhe punë të suksesshme doktoresh. Gjithë të mira. Faleminderit juve. Mirupafshim. Mirupafshim. Shikues të nderuar, mësuam pak më gjërësisht se si qëndron situata e mjekëve anë mbarë botës, në fokus ato shqiptar. Folëm me presidenten e Federatës Mjekëve Shqiptar në Evropë, Elona Meta Haubrich, edhe nga ju mësuam se cilit në detalj.